Mirëmbrëma të gjithë dashamirësve të sportit dhe të gjithë atyre që na ndjekin në këto çaste. Këtë fundjavë u mbyll Superliga Shqiptare duke dhënë dhe zyrtarisht verdiktet e saj. Në këtë mënyrë, Skënderbeu është kampion i Shqipërisë me 79 pikë të grumbulluara pas 36 jave dhe pjesëmarrës në Ligën e Kampioneve, pikërisht në turin e dytë. Me Kuksin dhe Partizanin, respektivisht Kuksi i dytë dhe Partizani në vend të tretë, automatikisht janë pjesëmarrës në Ligën e Europës në turin e parë të këtij kompeticioni. Ndërkohë kanë rënë një kategori më poshtë Apolonia dhe Elbasani, teksa janë ngjitur Tërbuni dhe Byris i Ballçit. Ndërkohë, për një vend në Kupat e Europës është një luftë e hapur tashmë midis Laçit dhe Tiranës. Laçi do ta fitojë këtë vend nëse bëhet fitues i Kupës së Shqipërisë, pasi dihet që mbetet për të luajtur dhe finalja e Kupës së Shqipërisë ajo mes Laçit dhe Kuksit. Ndërkohë Tirana mund të jetë pjesëmarrëse në Ligën e Europës vetëm nëse Kuksi bëhet fitues i Kupës së Shqipërisë. Analiza e përgjithshme e kampionatit, pra e kampionatit të fundit kombëtar të futbollit dhe përfshirë këtu sigurisht edhe paraqitjen e të UTS do të jetë argumenti kryesor i mbrëmjes së sotme. Pa humbur kohë prezantoj tëftuarit e mbrëmjes së sotme duke filluar nga Drilon Xhepollari, gazetar i Telesport. Mirëmbrëma Drilon, mirëseret në studio. Mirëmbrëma, mersi. Për të vazhduar me Markelian Xhain, një emër mjaft i njohur i futbollit rusak me një karrierë të gjatë tek skuadra e Teutës. Mirëmbrëma Markelian dhe mirëseret në studio. Për kuriozitet të gjithë sportdarëve dursak dhe atyre që na ndjekin, ju bëjmë dije se Markelian Xhaj është i vetmi futbollist që ka fituar të katër trofet që ka Teuta në historinë e vet. Pra, një kampionat dhe tre kupa të Shqipërisë, duke filluar nga sezoni 93-94 ku Teuta fitoi për herë të parë dhe të vetme kampionatin shqiptar dhe më pas tre kupa Shqipërie në 95-ën, në 2000-shin dhe 2005-ën. Është një rast i veçantë për një futbollist me një karrierë të gjatë siç është Markelian Xhaj. Markelian, një arritje në vetë kjo. Faleminderit për atë paraprafesën. Me thënë të drejtën, këtyre trofeve nuk i kisha vënë shumë rëndësi. Biles edhe vetë nga një miku im nga Kavaj, të takohem para ca kohësh, thotë, "Në gjë Markelian, je vetëm lojtar të që e ke." Fatikisht ato trofe i kam në shtëpi të katërt. Dhe nuk isha DNI për shkak të kur më tha, kanë ikë këta 17 kampionate. Një karrierë gjatë e Teutës, normalisht. Shumë. Dhe besoj se edhe sportdashti dursakt kujton si një ndër mbrojtësit më luftarak që ka pasur ndër Teuta. Vërtet me shpirt lart gare. Tu pas duke llogaritur brezin tim. Atë kohë për shkak që hapi jon, sa hapshin syt, e para jon që topi. Shkollë, stadium, shtëpi, kjo ishte ajo dhe kishin shumë të karikum për më zërë prisë në shkollë në servitje, jo më ndeshje, ndeshje ishte gjerën tjera, në cion tjera. Ka qenë një periudhë e mirë, do të thosha një ndër vitet arta për Teutën, periudha ku luanit ju, në përgjësi, pasi ka qenë dhe vite sigurisht edhe me oscilacionet e veta. Ne kishim një fatë në ratë parë, se ishim qëronat e ri dhe më kujtohet si tani, viteve 90-91, po kështu, u ndru stafi ke ekipi parë, edhe ka qenë, më kujtohet shumë mirë, ka qenë trenjerë Kristaj Toçi. Hikën për arsyet e veta, hikën jashtë edhe e me drejtimin e mërët Edmond Mio, më bashkë me Bashkim Koka dhe Lade Jazi, shef klubi. E morën, mundi më një bindje, të jashtëzakonshme, do marrë ekipën e parë, do marrë me këto çonat e ri, kishim 3-4 vite që stërvitëshim me Mondin, i farë sigurie në rëndi garant. Me këto djem në ishim në 18-17 vjeç. Dhe ju e justifikuar të cish besimin e Edmond Mio. Nuk më arrohet që vitin e parë. Vini prezi i shkëllqyër i Teutës. Nuk më arrohet që vitin e parë. Që vitin e parë, në qo se kujtohet, ka qenë si që thonë Kupa, ka qenë Kupa Balkanike, me vetë ekipet e Balkanit, në tishe vejnë 2 dhe vejnë 3. Dhe për të parë maj menë atërë, ka qenë me një ekip e Desa. Ma te ka qenë pjesëmarrja e parë, që edhe ishte pjesëmarrja e parë të UTS në Kupat e Europës, që u qënë të Kupa Balkanike në ato. Po një paqitje të mirë, pastaj. Për të vijuar prezentimin me Leonida Musajn, gazetarin e Panorama Sport, mirëmbrëma Leonida, mirëseret në studio. Mirëseret gjitha mënatë.
Atëherë i fundit në prezantim, por i pari në paraqitjen e argumentave Leonida, si ka qenë ky kampionat në optikën tënde? Mendoj se ka qenë një kampionat relativisht pozitiv, për faktin se disa prej skuadrave në javën e fundit e mbyllën objektivat e tyre, qoftë pjesa e lartë e kampionatit e renditjes, po qoftë edhe pjesa poshtë, siç ishte Teuta për një vend për të kaluar proceduar mes më të mirë në sezonin e ardhshëm, dhe Apolonia, të cilat luftuan deri në javën e fundit të tyre, por edhe pjesa e lartë ku ende është gara e hapur për një vend në Kupat e Evropës, siç është Laçi dhe Tirana. Nëse Laçi, skuadra e Laçit merr Kupën e Shqipërisë, atëherë Tirana nuk e ka të pamundur për të marrë pjesë, mbetet jashtë këtij kompeticioni, ndërkohë që ndodhe kundërta, nëse merr Kuksi, Tirana fiton automatikisht një vend pjesëmarrës në Kupat e Evropës. Ka qenë një kampionat shumë i fortë, sidomos në të dy frontet, qoftë edhe në pjesën poshtë të renditjes së klasifikimit, por edhe në pjesën lartë, ku lufta ishte, betejë le të themi, ishte edhe më e ashpër mes këtyre skuadrave si Skënderbeu, Partizani, Laçi apo dhe Kuksi, skuadrat të cilat luftuan deri në 3-4 javët e fundit edhe për titull kampion, por për pasje direkte pastaj vendosën që Skënderbeu të bëri diferencën. Bëri diferencën dhe mos gaboj, ka qenë ndeshja me Kuksi në Kukës në Zgjuri Meri, në cila vendosi fatet e secilës prej skuadrave, sepse ishin këto dy skuadra ishin pretendentë dhe ishin njëra mbas tjetrës në klasifikim, më pas vitet e Tirana me Partizanin, por Tirana nuk përfitoi, nuk arriti dot të përfitonte qoftë në ndeshje direkte, po qoftë edhe në atap të gabuar për të kaluar Kuksin, dhe ndërkohë tashmë është në shpresë të Kuksit, le ta themi në thojza, nëse ai merr kampionat, nëse ai merr Kupën e Shqipërisë, do të fitojë edhe një vend të Kupat e Evropës, që për Tiranën do të ishte një shpëtim sezoni, le të themi, pasi e kemi marrë vesh ditë fundit të skuadrës së Tiranës, tifozët e saj kanë kërkuar jo vetëm largim të stafit drejtuesi siç është Magani, i cili dha vetë dorëheqjen një javë më parë, por edhe të një pjesë të mirë të senatorëve të skuadrës, prej të cilëve nuk ka qenë të kënaqur, sidomos në ndeshjen e fundit, por mendoj se situata është acaruar më tepër edhe prej mosfitimit asnjë prej katër derbeve me Partizanin këtë sezon. Driron, risitë e këtij kampionati. Atëherë ky ka qenë një nga kampionatet më të fortë në këto vitet e fundit, pasi kanë qenë 4 ekipe që kanë rivalizuar deri në javët e fundit për të shpallur kampion. Në fillim ka pasur investime dhe pritej të ishte më tepër rivalitet, pasi Flamurtari bëri goxha investime në mercato, solli lojtar mjaft cilësor, por më pas i humbi këto, mund të themi që ka qenë dështimi i këtij sezoni, domethënë Flamurtari. Sa i përket surprizës, unë do thoja që surpriza e këtij kampionati është padyshim Partizani, pasi është një ekip i kryer Rishtazi, ka marrë 10-15 lojtarë trajneri Duro, i ka krijuar dhe ka rivalizuar deri në fund duke kërkuar titullin kampion, pavarësisht se në fund nuk e arriti, pasi Skënderbeu është një ekip që 4 vitet e fundit ka dominuar në futbollin shqiptar, ka grupin, ka një trajner me mjaftë eksperiencë dhe mjaftë të matur që edhe kur ka pasur ulje ngritje ka ditur të menaxhojë shumë mirë situatat. Ndryshe mund të themi ke Tirana që edhe Tirana ka pasur investime, një u fol që ky do ishte viti për të fituar kampionatin, u prit shumë, u prit dhe nga kupa, por dolën nga objektivat. Dolën nga objektivat për shumë arsye. Disa prej lojtarëve nuk dhan atë që pritej në fushë. Disa kanë pak nëjësi nga stafi teknik, Magani pranoi vetë dhe dha dorëheqjen, duke cilësuar nuk mund të luaj, domethënë nuk mund të vazhdoj më të luaj. Ishte një kampionat që pati shumë rivalitet. Kuksi ishte përsëri nën kampion, u shpall përsëri nën kampion për të tretin vit radhazi, tregoi që është një kockë fort për të mundur, por Skënderbeu arriti ta mundi dhe të bëhet i artë për të pesin vit radhazi duke marrë trofeun, një trofej që askush nuk ka arritur më parë, një rekord në futbollin shqiptar. Mund të themi se cilësisht ky kampionat i fundit ishte ndër më të arririt krahasuar me kampionatet e viteve të kaluara? A mund të dalim në këtë përfundim sipas te? Unë mund të them që duke patur 4 ekipe që luftojnë dhe 2 ekipe, 4 ekipe që luftojnë për mbijetesë, ka qenë vërtet një kampionat shumë i fortë, pasi të luftojnë 4 ekipe për një vend, për një titull është tregon rivalitetin që ka, investimet që bëhet, tregon përkushtimin, tifozët, ka shumë elementë që e tregojnë që është një nga kampionatet
për mendimin tim më të mirë të këtyre viteve të fundit. Markelian, për para se të kalojmë tek Teuta, nga pikpamja e luftës dhe garës sportive, si ka qenë për ju ky kampionat? Kampionat është shumë i fort, shumë i bukur dhe shumë i gjatë. Po tani lodhshëm do të thoni. Shumë i lodhshëm, shumë i lodhshëm. Nuk kemi 36 javë, nuk kemi atë stof. Kupat. Duhet të përballoni këtë ngarkesë. Ekipet shqiptare ti përballojnë. Sidomos ekipet që kanë ngaluar dhe 16 kupës Shqipërisë të tetë, ka qenë kampionat jashtëzakonisht i lodhshëm. Po po të nisëshe, nga fillim kampionati, po ti ta shovësh me të syun tim. Ma është Tirana, për shembull, një sezon përpara ndroi trajnera, ndroi 2-3 trajnera, mori Maganin, e shpëtoi, e majti. Gjithë verën kemi bën mërkat mirë, kemi bën mërkat mirë, dhe veshin Tiranën si kandidatën kryesore, le të themi, për titull. Mbas kësaj, duke pa që edhe Kuksi, i hiku lojtarët, jo për iku Muzaka, i hiku ai në Falkoç se iku Muzaka, iku Page, hikën, në i farë në javën e parë, ke 10 që e parë, shqirë për së në bjohën e koqët e shqirën që ishte zbe pak. Nuk ishte të stof kampionati, duke i pa dhe neshit, ke 10 që e parë, flasë gjithë mund ke faza parë, duke i pa, edhe ke faza dytë, pan një Kukës, që ka bo neshit si të utë, apo me ullë e ngritë, me zigzake shumë rrugës. Por këto situatë nuk u priste Partizani. Partizani si me morë me eri me shumë letarë, me shumë letarë të ri, më prebërje. Po, më kresore ishte këti kampionati, duke pa që marrë dhe faza dytë. Duke pa që, në basë Tiranës, Tiranë me Vlasnin, gjitha një uflisë Tiranë, Kukësi, Partizani, e Shkodër, Korçër e këshin lëritur 4-ën. Ku erë diferenca këtu? Fjore Tirana u zbe, direkt mas të ishës me Shkodrë 1-1 dënohet. Nuk është pak kampionat shqiptar të bosh 8 neshje në fushë asë njëse. Ka ardhë ka bërë Elbasan, ka ardhë ka lujtë në Durës, dhe në nga dalë fillohë faza 2-të, kjo punë që nëllë me Skënderbeun, i nëllë Tiranë, si dhe Tirana duke zbrit, fillohë Skënderbeu duke një të shkallët bashkë me Kuksin dhe me Partizanit. Kërësore këtyre neshe që to fillu më shkëput nga grupe tjera, ishte se Korça hapin kërësor e ka bërë deri ke që i edha përmenimin tim në Kukës, për mua tje është pa kampion që fitoj 5-6 javë nga funi, fitoj në Kukës atje, se deri ku kemi shku në ekipit të utës, që ne ishim për fazë dytë për mbjetes, kur kemi shku bashkë në dretuse atyre që rrinim, që jemi rrafur në Korç 3-2, edhe ato nuk ishin më objektiv kampionatin. Ta logarisim fazën e tretë. Ato kanë fillu duke ardhë, duke rritë, futbol kanë... Mas të eshjes tonë, ato kanë fillu që kanë bërë neshje shumë të mira, janë rritë. Kjo pra ishte edhe ajo diferenca që e boni, si ishte boni Partizani kundra Tiranës, e boni Kuksi kundra ajo Korçë... Së nërbeu nda i Kuksit. Edhe kjo ishte diferenca që bonde që fitojt e shkputin e malë, që jela... Leonida, nëse do t'i bënim një profilizim të shkurtër me një ose dy fjali se cilës prej 10 skuadrave pjesëmarrëse, duke ndarë këtë profilizim me kolegu në studio Trilonin. Duke filluar tek skuadra kampione Skënderbeu për të përfunduar tek vendi i 5 që ishte Laçi. Pak a shumë analiza e këtyre skuadrave... Shkurtimisht për çdo skuadrë një profilizim. Një prezantim që nga Triloni apo nga Keli, por unë mendoj se Skënderbeu bashkangjitë mendimit Kelit, Skënderbeu nuk e nisi mirë atë kampionatin, por u përpoqi dhe rikuperoi gjatë fazës së tretë, gjatë mesit të fazës së tretë dhe të fazës së katërt të kampionatit dhe bëri diferencën në ndeshje direkte. Kuksi pati një nisje jo shumë të mirë atë në ato momente ku pritesh, sepse kishte bërë një merkato të shkëlqyer gjatë mesit të kampionatit në fazën e dytë dhe të tretë të kampionatit, eci me ritme shumë të kënaqshme. Më pas çdoi në fundin e kampionatit, pikërisht në fazën e katërt të saj, çdoi dhe përpasoi, humbi dhe kampionatin. Më pas Partizani e nisi mirë kampionatin duke fituar më shumë
pragmaticitet, le të themi 1-0-2-0, zgjidhje ndeshjet ka mundur Kuksin, Kukës, por edhe skuadrat të tjera të mëdha, por më pas që pas ndeshjes me Laçin në Laç, skuadra filloi një rënje le të themi, por gjithsesi qëndrojnë parametrat e kërkuara në objektivat e saj. Dhe Laçi? Tirana do të ndalsha. Po, është Tirana e vendit 4, po. E nisi mirë kampionati me shumë pritshmëri, por i bashkoj mendimit pa me mendimit të Kelit që ndesha me Korp me Shkodrën në Loro Boriçi i prishi të gjitha planet e skuadrës Tiranës pasi u dënua dhe me 8 javë skuadra e luajti në fushë asnjëse dhe nuk është njësoj me atë tifozëri që skuadra e Tiranës ka dhe e cila është lojtari 12 në fushë për Tiranën, aty filluan problemet e Tiranës le të themi. Ata mbyllur me Laçin? Laçi. A është Laçi bukuria e këtij kampionati? Bukuria e kampionatit. Mendim tënd. Unë nuk mund të them bukuria e kampionatit Laçi. Kuptohet duke mos pasur parasysh këtu se dërbeu un kampion, ëh. Kuptohet. Patjetër, po Laçi nuk është ndonjë skuadër se kemi fryer edhe ne shumë në simetë Laçi, sepse Laçi ka fituar ndeshje, por ka fituar me mentalitetin e vet, nuk është se kemi parë një futboll të bukur të Laçit si luan Skënderbeu i hapur shkrin fushën e lojës, por tash Laçi ka arritur rezultate të rëndësishme. Po Laçi ka arritur rezultate të rëndësishme, po Laçi rezultate të rëndësishme kryesisht i ka arritur në fushën e vet dhe dihet që në fushën e Laçit nuk është kollaj të fitohet. Është skuadra mbas Skënderbeut që ka pësuar më pak gola, qofse Skënderbeu ka pësuar 18 gola dhe është mbrojtja më e mirë e këtij kampionati, Laçi ka pësuar një gol më shumë, 19 gola. Laçi për ne po tempër në Laç luhet me shumë presion, edhe tension le të themi, dhe sulmuesit nuk kanë atë lishmëri që mund të luajë këtu në Durrës apo në Korçë. Nuk besoj se është ai Laçi i vitit të kaluar, gjithsesi respektoj mendimin tënd, drilon për të kaluar tek pozicioni 6, është flamurtari, një portretizim të shkurtër me një ose dy fjali. Në fillim të sezonit flamurtari në ofertë. Jo historik, lutemi, siç e bëri. Historik, dy fjalë. Në fillim në paraqitje si flamurtari dështimi do rivalizonte. Po, më lër ta përfundoj mendimin. Po. Fillovi dhe na usoll si një nga ekipet që do rivalizonte dhe mund të shpallë kampion. Ishte pretendim titulli kampion. Por në fazën e parë të dytë filluan uljet. Filluan dhe zhgënjevi. Për mendimin tim ishte një zhgënjim i këtij kampionati, duke pas parasysh sa investime është hedhur, lojtarët që pa afrojnë në gjirin e vet Sinani Drizi, dhe në përfundim ku shkovi domethënë, që tani do largohen shumë lojtarë, pritet një ndryshim. Vllaznia me të gjithë e panojnë në stafin e Vllaznisë që me këto element që ka Vllaznia, nuk mund pretendohet më shumë se përmbjetes. Teuta e nisi mirë, mendoi që do luftonte për një pjesëmarrje në Kupat e Evropës, ashtu siç ka ije Teutës, por rivaliteti shumë i fortë, investimet ndikuan që Teuta ta shtynte kampionatin deri në javën e fundit. Edhe neglizhenca, mund të them në një farë mënyrë që ne kemi siguruar kampionatin, bëri që të shkonte deri në ndeshjen e fundit me Apolonin për të qëndruar më pas. Ndoshta këtë neglizhencën do ta sqaroj pak më vonë Markeliani, pasi mund mos jetë tamam ashtu. Gjithsesi, ky është mendimi im. Dhe për ta mbyllur me dy skuadrat, po Polonida? Mund të ta konsideroj atencion dhe presion për skuadrën e Teutës. Po. Sepse Teuta ishte pretendente siç e tha kolegu për Kupat e Evropës dhe nuk kishte presionin që kishte Apolonia le të themi që e kishte arritur objektivin edhe kur erdhi në Durrës në javën e fundit edhe pranonin humbjen, te ne nuk mund të pranojmë humbjen. Kjo është ideja, Teuta erdhi me presion në fazën e katërt të kampionatit. Dhe për ta mbyllur me dy skuadrat që lan Superligën dhe dy skuadrat që ngjiten në Superligë, Ballçi dhe Puka, pra Bylis dhe Tërbuni. Tërbuni ka bërë një sezon mjaft të mirë në kategorinë e parë. Si shikon dy skuadrat që do të jenë tashmë në Superligë? Tërbuni është për herë të parë në historinë e futbollit shqiptar merr pjesë në sallonin e më të mirëve të skuadrave shqiptare. Për Tërbunin do them gjelet për të parë pasi ato nuk kanë stadium, kanë shumë element trajneri që duhet të ketë licencën nga UEFA, pra janë shumë element, por ngjelet është një ekip që nuk e ka këtë eksperiencë dhe duhet ta shikojmë që të flasim. Sa i përket Ballçit, Ballçi ka qenë Bylis ka qenë edhe në kategorinë superiore, ka treguar që është një ekip që bën edhe lojë të mirë, ka qenë në finalen e Kupës së Shqipërisë, është mundur nga Laçi, po është një ekip që e njeh mirë superioren. Sa i përket dy ekipeve që kanë rënë në kategorinë e parë, Elbasani, një ekip ngjitet dhe bie, nuk tregovi shumë ose nuk tregovi asgjë, edhe stadiumi që u ndërtua që ishte një motiv më tepër për lojtarët, tifozët, për gjithto nuk ndikovi dhe Radon, ndryshe për Apolonin që
deri në fazën e tretë mund të themi që ishin dy ekipet që i shikonin me inferioritet, që kishin rënë nga kategoria. Me ardhin e mërgjyshit, soli disa lojtarë cilësorë, dhe ka disa lojtarë cilësorë aty që kërkohen në merkato, zhvillovi një sezon relativisht të mirë, edhe të shovi deri në ndeshjen e fundit me Teutën për të rivalizuar. Ku në fund humbën pasaj, por humbën mund të themi që largohen me dinjitet nga kategoria e parë, duke mos e lën kampionatin. Po, Margaret, do shonit... Unë do shonit ndërhy pak ke kjo në fëllim farë për Teutën, pasat të dalë dhe që ke fjeri. Por fillim Teuta, boni një sezon, për ta logarizim një sezon që ke faza parë, ke faza tytë, ishin dretus tjerë. Pa vasi që kanë qenë dretus tjerë, ne ishte të uqë këmë ndjekë, si mërë nësi jashtë. Boni një sezon më ullje ngritje, kale, këtu është ajo, që kam gjush shpesh edhe në kjo studio, kjo është ekipi mirë, kjo nuk du dali, kjo pëllu dobot, kjo pëllu mirë, Fieri ka bo mërkat, Fieri pëllu shumë për futbol. Ku është ndryshimi Fierit me Teutën? Nesë dretus ke Teuta, ku fillon kampionati, ullimi me stafin, me presidentet, logaritit, për shumë që ke Teuta i e bërë kampionat, për vend dytë i e bërë kuva të Europës. Objektivit e Teutës nuk ishte kjo që luftoshin me jatë funit. Në fillim sezoni jam bërë përgatitje që ne të ishim për Europë. Kjo është piksomini i parit, gjiro atyre që ka lukë të Teuta, edhe dhe vazhdojnë të lojnë. Kjo, këtë qëllim kështë të Teuta. Të majmë neshen se dola direkt në fund për Fierin. Ka bon neshen të bukra. Po Fierin nuk ka pas asirë nga kjesën e Teutës. A në psikologi të talë? Ka hy, anë shumë ka qenë shumë e qenë ditë neshen. Ka hy se Fierin kur ka hy, që ka hy bashkë me Elbasanin, ka hy... Shëtitje në kategorinë, nëse... I shavë në podalë. Kurse ke Teuta në asë një nga lojtarë, nga i pari, dhe i kene si dretus, nuk e imi të shune e në përmën që Teuta do rizikonde. Kjo është edhe fjallë e parë që thashtë këtë Teuta ka pas ullje dhe ngretje. Fjallë ka hymë me një përshë fazë parë, në fazë dytë fjallë nuk është paku ka qenë. Edhe fjallë dhe Elbasani, ku e fillun kabinatin, aty e marun. Markelian, ne do të dalimi pak më holsisht, më pas të Teuta, por me që se thatë që Teuta është, Teutën më saktë e kanë shoqëruar një ngarkesë psikologjike. E shumë, dhe ishte shumë dhe... Pse pikërisht të duhet ndodhë të kjo? Gjua, do ndodhë kjo këtë Teuta, se ku herë dhe në fillim, ta thashtë rjesë për këtë e mrapsh, pikësonimi të Teutës që kjo. Nuk doli, qalojë se punë. Por ndoshta ka qenë deklarata të prezidenti duke pasur parasysh dhe cilësi grupit. Për dretuesit tjerë, kanë një garant për shembull që nuk është një smahamja, thotë një trajner, po ta marr këtë ekipun edhe po shkoj deri në shitë fundit. Çdo trajner ka objektivet e veta bashkë me gjithë klubin, me gjithë staf. Pra ne të hutën e ndajmë këtu nga Fieri, e ndajmë edhe me Elbasanin, edhe me ekipe të tjera. Të hutën e kemi pasur gjithmonë të tjera të ndajt. Aty ka qenë piksonimi, se ka ulje ngritje sezoni, ka dëmtime, ka lëdhe arsye që Teuta filloi duke rëshkita vashavash, për mu Teuta ka honë goditjen e parë, në qo se kujtohet, po me Fierin, është i koincidencë kjo, po me Fierin që në eliminoj për Kupë Republike, atje 2-1, dhe në Durrës kemi ndarë 0-0. Kemi zhvilluar se për ndërpres një dy ndeshje që nuk pritishim, një futbol... Kanë hy, këtë dalë një eshte parë Teuta, kemi qenë në stadium, akoma po si mi qenë ndërtusën e ka qenë Hasan Liga në Fierë, vjen të kthehet për e javë drejt 0-0 në Durrës. Po kjo ekip është rraf me ulimnu nga një objektiv që kishte Teuta kupën, me sezoni shumë për një klub që Teuta të ikë një objektiv, po atë javë shkon Rivës dhe Laç, dhe pasaj fillojnë rezultate negative. Kjo është sezoni Teutës, plus që kishte edhe neshit e Teutës në përgjithësi ka qenë shumë me tension. Me tension në gjitha drejtimet. Nuk ishim mësullu e tarë ato me detencionin e neshjeve. Por nuk përkumë të vetëri. Pse duhet kishte këtë tension Teuta? Si staf drejtë. Teuta doli edhe nga objektivat, paktën nga objektivat e fillim sezonit, atër le të luftonte për të qëndiku në i pozicion komod. Pse gjithë kjo nga kjesë psikologjike të skuadra e Teutës? Por këte ndërriu dhe presidenti, ndërriu dhe stafin në... Keni parasysh merkaton e dimëror? Merkaton ndërriu në afroj Bekim Kulin, Brian, Qotën, Stafën, që përmënimi ti ishtë ndërë diku, nuk u pritë që përshën u t'i përshën të nuk dhanë të më të mirë në vetë këto fazën. Ate që përshën nuk e dhanë, ato nuk e dhanë, si përfëndim fillë, kemi bëllë një shëtë mirë.
kemi bërë për shembull, mund të them edhe një kuriozitet tjetër, një gjë për shembull që Teuta gjithanë që ka shënuar, po te Llogarisë, Korçës, Tiranës, Kuksit, Partizanit, Laçit, të gjithë këto që kanë luftuar për kampionate, për trofe, për Kupën e Evropës, po tash shohësh me kujdes te ty ekipet e krerë, gjithmonë i kemi shënuar nga dy gola. Tu doja të ndalesh pak për shtin Partizanin, se me Partizanin, vetëm Partizani se ka rrafë 1-0 për një Ma nuk më arrot nesha Partizanin. Nuk do arrot nesha Partizanin se ajo nuk do të arrojmë se ka qenë prezantimi jonë i parë me Gedjan Bekeni, Libi Turgun, edhe ka qenë prezantimi jonë i parë në krye të Teutës. Në krye të Teutës. Dhe jemi të shku 1-0. Kemi bën neshën mjaft mirë me Partizanin dhe pastaj kemi marrë duke po prap edhe me atë ditë me atë nuk kemi parë një herë për shembull që po na vi po na kap Fieri apo na kap Elbasani. Fjej ka hyrë këtë gjithë neshë të vete, ka hyrë, atë se unë kam dalë. Kurse këtë Teuta deri në fazë parë, fazë dytë, ka pasë objektiv tjetër. Për ne ka hyrë, rasti i fundit ajo, kemi lutë me të shumët e ri në Tiranë. Ato të shumët e ri kanë hyrë pa emocione fare, si që ka hyrë fjej gjithë neshë të tjera. Dhe ka dalë neshë me Tiranë, më zgabon minutë 83-87, jemi ndëshku. Me një mesatare me geneshë e fundit, që ishin 18-19-16 Kjo ishte gjitha e nuk është e për shumë bu Teuta, mu se qoshe në përmend që do bishim. Ka ndikuar presioni, presioni ke Teuta, apo ne kemi parë që Teuta ka zhvilluar futbol të bukur me ekipe të mëdha, duke filluar nga Skënderbeu që ka rrafur brenda Durrës, por edhe në Korçë ka zhvilluar ndeshje duke shënuar 3 gola. Po. Vazhdoj me Kuksin që ka shënuar në Zeqyri Meri 2 gola. Pra ka zhvilluar një futbol nga Kena bo neshe të bukra, për këto neshe të bukra. Një gjim ka bërë për shtyje, përshëm që një ekip, tani duke pas parasysh që po largohesh nga objektivat, nuk do ishte mirë sigur të kënaqesh me Kuksin me një pik po themi dhe të luhe pak më nëmbrojtje, një skem defensive. Ne kishim një veti që kur futëshim, nuk e menoshim për shumë, saj, kudo që kemi luhet, edhe mrena dhe jashtë, i kemi ingranut shumë që gjithë më të luhet për fetore. Parva që se më dishtë në e vërazim, për shumë më zurën neshim e Kuksin e pan gjithë, Salan Çunat, Biles, kanë qenë ndërtuesit tonë në neshje me Kuksin, me Korçën, që pavarësisht ato janë Çunat e edhe janë rraf edhe i kemi përgëzuar. Po në më nuk duhet më hy për shembull që të hutën ty ta kanë dëshkulle një dy tre raste. Ka pas edhe raste. Ka pas me dash e pa dash nuk i ve për kë arbitri shumë, po na kanë ndikuar edhe një dy tre neshje. Ndeshja me Kuksin që ishte në fund. Ajo s'kishte nevojë fare për koment. T'japësh një penalti jashtë zone. Dhe thush ti pritë se është Kuksi, pritë një pik, nuk të ishim të opozita të shifë. Do të vazhdojmë paraqitjen e Teutës, më pas Leonida po largohen gradualisht skuadrat e traditës së futbolit shqiptar. Largohet Elbasani, u prek pak më parë me stadiumin më të mirë Shqipëri sot për sot, u largua Apollonia, pavarësisht se nuk është e niveleve të larta, po gjithsesi është një ekip që ka qenë gjithmonë pjesë e më të mirave të futbollit shqiptar, luftëtari tashmë është harruar, Tomori ka zbritur një kategori më poshtë, ka zbritur një kategori dytë, duke qenë dhe mishërim i rënjes së futbollit në këto klube. Si gjykoni ju? Mom duket gjithçka krejt normale, ne kemi edhe shembuj të tjerë, në Angli ka shumë skuadra të cilat kanë qenë edhe të kurorizuara me titull kampione dhe tashmë luajnë në kategoritë inferiore, kategoritë 4, kategoritë 5, dhe kështu që nuk është në një çudi e madhe. Po për fakti që kemi mbritur në këtë pikë. Mbet disi bukuria e futbollit. Tashmë ngjitet tribuni për herë të parë. Dakor. E tha Driloni pas stadiumit. E tha Driloni pas parë ngjitet tribuni, ngjitet Bylisi, po unë mendoj se Elbasani është gjithë rritë. Ata do bëjnë thjesht një shëtitje për sezonin 2015-2016, do shkojnë po prapë aty ku ishte, kështu që është ndaj historia për vitin tjetër, po. Unë të dojë të thëjë që unë nuk jam dakord praktikisht me formulën në të cilën është ndërtuar kampionatin i futbolit. 10 skuadra, 4 faza. 10 skuadra, 4 faza. E tha keni e lodhshme disi? E lodhshme, nuk mund të luash 4 herë me të një ekip, se edhe motivimi bje, edhe të lojtarë, të drejtuesit, njërë të fitosh që do mbasë, nuk mund të bërë diferencë, kuptonë. Kurse nëse do kishim, unë për mendimin tim do ishe shumë i favorshëm një ekip me 16 skuadra dhe nuk do të kishë humbur ajo vlera e futbolit në disa prej qyteteve apo skuadrave kryesore të cilat kanë lënë gjurmë në futbolin shqiptar. Siç e përmendët pak më parë dhe juve Beratin,
apo edhe luftëtarin e Gjirokastrës, të cilët janë nxjerrë dhe emrat më dhënë, kanë nxjerrë dhe emrat të tjerë, po tash kanë qenë pjesëmarrëse në Superligë. Tash jemi kapur të tribunë, apo Ballçi nuk do të thotë kështu, nuk kam asnjë paragjykim për asnjërin atë, por për tjetër prej skuadrave, po janë skuadra të cilat nuk as nuk kanë dhënë futbollin shqiptar dhe as pritet të japin, sepse do jenë thjesht skuadra kalimtare për një sezon dhe sezoni tjetër do bien sërish në kategoria. Por tashmë problemi do të dal pak të tradita që ka humbur pak sa tradita, por kemi Dinamon, nuk e përmenda. Kemi Dinamon, po tjetër, po kemi Besën e Kavajës, po Besën e Kavajës, po janë cilat rrezikonte vetë për të pritur kategori më poshtë. Janë disa skuadra. Tashmë ka ndryshuar totalisht futbolli. Monat, besoj se dhe kolegët do të jetë dakord, tashmë është marketingu ai që bën futbollin. Nuk ka më tradita. Tradita ka marr fund. Që në momentin që lekët hynë në futboll, futbolli nuk është më traditë, është thjesht një marketing. Marrim shembullin e tribunit. Tribuni nuk mund se kisha djuar në njerëz si skuadër faktikisht. Dhe shoh që vitin tjetër do vi të luaj këtu në Durrës. Por nëse më lejon të ndryj, mund të jetë edhe një surprizë dhe superiore tribuni, nëse ka investime. Për shembull, si ndodhi me Kuksin Leonida? Si ndodhi me Kuksin? Një ekip që nuk priste që Kuksi në Superligë. Bënte këto paraqitje. Por edhe për Skënderbeun tani flasim me ekipin që shkoi ditë historinë. Kur erdhi Skënderbeu, kishte një titull që nuk mbashën mend kur ishte fituar dhe u ngjit nga kategoria e parave. Ishte dy vite në kategori rasti Skënderbeu, Skënderbeu. Do të them që nëse i investohet e Superligës. Po patjetër ka qenë pjesë e Superligës. Kishte një titull që ishte shumë erët, që në fillim titulli i katërt ndoshta në histori të gjithë kampionateve shqiptar. Edhe vjen, investon, fillon me Zeqën, pastaj më pas Takaj dhe ngrihet si ekip bëhet dhe bëhet ky ekip që tani është një nga ekipet më të mirë në Shqipëri dhe pretendojnë që të hedhin napin e madh në Kupat e Europës. Tani nuk po them të njëjtën investim që mund të ketë tribuni, por nëse ata e marrin seriozisht gjithë në kategorinë e parë në Superligë, atëherë do ketë investime, pritet një garë fort, pasi nëse ti investon, ky është futbolli sot. Investon do të thotë, po këtu do të dalë dhe unë, sepse më tepër nuk kishte ana e traditës, jo tek jo tek ana e shpenzimeve. Se Monadi tha që janë larguar skuadra me traditë shumë të madhe në futbollin shqiptar, por nuk mund të luajë Kuksi, nuk më duket skuadër Kuksi që gjatë gjithë javës shkon rri Tiranë dhe një në dy javë shkon në Kukës, bën atë ndeshje brenda Kukës. Po s'ka lidhje kjo, nuk ka lidhje me futbollin kjo. Ne kemi Newcastle, ne kemi një skuadra të mëdha të tjera të anglisë që të cilat vazhdojnë akoma të kenë peshë në futbollin anglez, edhe skuadrat janë skuadra, nuk mund të marrësh të shjashëm, po bëu unë 20 futbollistë, mase më ka qëllu të Lebingo, pas ka mund disa lekë dhe bëj një skuadrë, po e marrë për shembull Skraparin, të shkoj ta bëj të rri, jenë dy javë, të shkoj Skrapar të rri, dy orat jenë me skuadrë time dhe të këthejem po prapë, nuk është kjo tradita futbollit. Lezeri futbollit është kur vinë sperat orët, shkojnë dhe keli mund të më vështesi që të pjesë, pëse dhe unë jam... Në dakord në mendimin tim Gjeri, jam dakord në të bëllë, jam e mendimi për shemull që nuk varet nga ne. Nuk varet nga ne, ajo në 14 skuadra, ose në 16 skuadra, dhe ishte akoma më e bukur. Të gjitha llafe që sot themi të shepi për tribunin, thamë për Kuksin para dy vjetësh. Po. Kuksi vogj i kusht. Në bo stadiumin, Kuksi mi që hynë për të parë në Superligë. Po Kuksi na bën me Mulçedut gjithë që hynë në Kupat e Europës për herë të parë. Ç'a bëni? Edhe ka bërë histori. Bëni histori një klub që po bëni stadiumin 2. Bëni stadiumin 2. Në kohën kor rekord ka bërë një stadium që për mua është një parametër shumë të mirë. Tashin në nolli që na erë tribuni. Një tjetër skuadër veriore. Lexova gazet para 2-3 ditësh, nuk ka dhomë xheshje, nuk ka këtë, nuk ka këtë. Ta boj stadiumi për njerëz të shtë. Nuk ka tash si të shkoj në stadion me shetërit të shof në kam, duke ditë për shemë që sa stadion me ka Shqipëria, duke dhe bërët gjithë për shemë, fëthu që në gjërë kasër, sa u bërë në kështë Super League, Berati, Lushnja, Kavaj, Elbasani me gjithë e stadion, do kënë Lushnjë skuadra të hurur atuen në Elbasan Arena, Leonida. Dinamo, stadion Dinamo që për bëhet, të shilë lukërejtë që të hyu turbinje, mos ke stadion. Nuk ka, un jam dakord me mendimin e Kelit tash i tre edhe qytetëve deri nga investimet duhet ta marr shembull atë të Kuksit, ë, sepse edhe jo nuk e kam për shembull për Mirkel. Ideja është qoftë i jo flasim për stadiumin, jo për stadiumin, si qoftë edhe për stadiumin e Laçit, qoftë për stadiumin e Kuksit, tre stadiumi në tre anë i rregulluar mirë, në një anë tjetër del gjelin
Mbem tuk nuk gjeli të shi, a bë një investim si që ka i e një stadiumi, jo të shi 10 milion investojmë, 20 milion i fusim të gjepi. Ideja është që një gjë që në qofë se duhet të bëjmë, hajtë të bëjmë të ajerit, për ndryshe më mirë e dezertojmë fare dhe nuk e majmë do të për sipër. Kjo është ideja që të kemi edhe një infrastrukturë shumë të mirë. Drilon e tha pak më parë, ku do luajnë njerëzit, ku do luajnë futbol, skuadrat e Superligës, Skënderbeu, Teuta, me Tradit, Partizani, apo Tirana. Do t'i bëjnë ndeshjet jashtë, Leonida? Po atëherë një vit... Do t'i heqë kënaqësinë aty njerëzve atje, dakord. Që kanë futbolin... Po e marë vesh, po problemi është se ata tifozët e tribunit, ne jetojmë në realitetin shqiptar. Ku do t'i gjenë lekët, po e marëm si shemë, ata e marë se janë shumë pasur, edhe është... Ashtu qoftë, po. Të ndjekin skuadrën. Ndjekin ku do ta ndjekin skuadrën? Ta ndjekin do ta ndjekin Shkodrën, ta ndjekin Kukën, ta ndjekin do të luajnë ndeshjet Tiranë, do të luajnë ndeshjet Elbasan. Ne ishim koshien 10 skuadra të Utës si ka luajtur një pjesë ndeshjeve, të paktën 8 ndeshjet e para, më mend për shkak të rikonstruksionit të stadiumit Nikodovana të tapetit të pjesës poshtë të stadiumit. Skuadra të Unës të Utës në drejtimin e teknikut Gugash Magani, 8 ndeshje zhvilloi. Ndeshjet jashtë zhvilloi të gjitha në Kavaj, ndërsa ndeshjet respektivisht ku ishte transferta, ku qëllonte supozojmë. Në të tëta ndeshjet skuadra e Utës pati një turist shumë pozitive. Të katra ndeshjet, të cilat i luajti në stadiumin e Elbasan, në stadiumin e Kavajës, i fitoi të katra që konsideroheshin ndeshjet brenda. Ndërsa ndeshjet në transfert mori katër barazime të një pasnjëshme dhe kryesonte kampionatin deri në ato momente. Po nuk dua të dal te ky aspekt, po marr shembull tashmë ndjekni nga ana e tifozërisë, edhe ndjekni publikut. Ja kush Kavaja në Teut, në skuadra nga tifozët e skuadrës Teutës deri në Kavaj nuk i kushton më shumë se 15 apo 20 minuta për të shkuar në stadiumin e Kavajës me anë të një makine, por qoftë edhe me anë të një biciklete mund të zgjidhësh çështjen e transportit. Ama ne shikonim që Teuta ku luante brenda pa konsiderojnë ndeshjen brenda në Kavaj, nuk kishte atë entuziazëm që mund të kishte në Durrës. Në ndeshjen e fundit, të cilët në inaugurim, nuk mos gaboj, kemi pasur ndeshjen me Skënderbeu, të cilën më kujtohet, të cilën ne kemi barazuar në minutën fundit, ka barazuar Skënderbeu, mos gaboj Drilon apo jo. Sezoni shkuar, kam fjallën? Nuk jam i sigur të në barazimin. Stadiumi ka qenë plotë për plotë, ka qenë bimë 5-6 minutë. Djetë faktori i sportdashës. Po, ajo është ideja të tani. A ishi që që të zhjidin drejtusit e ati klubi. Dakor, po futbol i luat për tifozë, mëna. Nuk luat për qështje, hajde marim këtë një ekip, ta qenë dhe ratje për interesave tjake, do 6.000 neshe, apo do 6.000 neshe. Nuk është kjo, futbol i luat për publikun. Janë 4 skuadrat veriut, Kuksi, Laçi, Tërbuni dhe Vaznia. Tashi, ndoshta koha po tregon që atje futbollin e dashurojnë më shumë. Përderisa investojnë, atëherë ky është një fakt. Atëherë le të bëjmë. Shikojmë jugun. Po dakord, po dakord. Le të bëjmë dëshirën realitet, ja ndërtojmë një stadium, ta ndërtojmë një infrastrukturë. Edhe të përpiqen që me lojtarë vendas, me filizat e tyre ta ndërtojnë një skuadër të paktën 50% të skuadrës ta kenë skuadër vendas, mos vi tani ti bëj stërvitet në Tiranë, Tërbuni dhe pastaj shkojmë për vetëm një herë dy javë në Puk. Për të bërë ndeshje, po. Po nuk ka logjikë kjo. Kjo ashtu ndodh edhe me Kuksin. Unë jam dakord me Vllaznin. Vllaznia është skuadër me traditë, ajo është skuadër tradite. Jo Kuksi. Shkolla e futbollit shqiptar, është Vlora, është Tirana, është Partizani, është Teuta që kanë dhënë filiz, po është Besa, po gjithashtu. Këto janë skuadrat të cilat janë skuadra tradite. Po dhe këtyre vitet e fundit ju ka ikur tradita, sepse ka filluar, është ka futur menaxhimi, është futur biznesi, tashmë dhe lojtarët vinë të ardhur të skuadrat. Keli po më tërkohet e para 2-3 ditës dhe nuk është për punë dopsie. Këthesh në i transfer dhe në Durrës zbritën vetëm 4-5 futbolistë, se pjesët tjetër janë të bledhur. Pra unë jam i mendimit që skuadra ta keli një tradit, një bërtham vëndase dhe më pas pjesët tjetër të plëtsohet me lojtarë cilësor. Kjo është mendimim. Po unë do thoja që duhet investohet dhe akademit, pasi këtë po prejkë notën. Faktikisht Teuta më falë Drilon se të ndëpreva në moment. Teuta ka ndërtuar gjatë dy viteve të fundit, ose për e marë vitin e fundit, kemi ndërtuar një akademit, për e them të mrekullueshme për kushtet e Shqipërisë. Skuadra Teutës, u 17 vjeçarët, apo edhe u 19 vjeçarët, mos gaboj, keni sepse ti ke rritur ato futbolistë, ka qenë skuadrat të cilat pretenduan deri në javën e fundit për titull kampion.
do ta preki pak më prapë këtë çështje në saj. Gjithsesi Leonida pak po reflekton në ekipin e parë, po gjithsesi do ndalim edhe. Pasha çështje traditës, pa sepse nuk po merrem më presidentat me traditën, është ajo e parastëshme. Është marketing. Marketing është një lojtar i mirë, e blen, e mban dy sezone, fiton kampionatin dhe largohet. Paret se çfarë talentesh sjell kjo akademi. Po nuk i investon me akademia, po duhet të investosh. Nëse ti investon ka akademia, do kesh edhe lojtar shumë të mirë, do kesh lojtar normal, do kesh edhe lojtar që nuk janë për ekipin e parë, por do kesh mundësi të zgjedhësh. Do të furnizojnë ekipet e tjera për të. Do furnizojnë ekipet e tjera, për shembull Shkodra. Vllaznia ka ekipin e parë, ekipet e tjera që nuk furnizojnë të gjitha. Akademia se është pjesë. Por furnizojnë këtë gjithë ekipet e tjera, për shembull Turbuni që po ngjiten kategorinë e parë, ka futbollistë, ka futbollistë në pjesën e madhe, edhe trajnerë të Vllaznisë. Por edhe Cungu që drejtoi Laçin, është një trajner i Vllaznisë. Produkti i Vllaznisë. Pra domethënë që janë akademitë që i nxjerrin këto. Skënderbeu vërtet është ekip kampion, ka bërë super investime, ka bërë histori në futbollin shqiptar në 5 vitet e fundit, por nuk e ka një akademi kaq cilësore. Pra duhet të investohet edhe aty për të parë më tepër për të ardhmen. Ajo është siguron ardhmen. Në rast të keq për futbollin, do ishte keq për futbollin nëse largohet presidenti Takaj, atëherë Skënderbeu do shikojmë një Skënderbeu tjetër, pasi ikën investimet, largohen lojtarët, largohet stafi teknik dhe shikojmë që ndodh kjo që ndodh pastaj, ekipet e mira bien. Prandaj që ka akademia duhet të ketë një rëndësi të veçantë mendoj. Patjetër, ajo është e vërtetë. Parkelian është një fakt që Teuta për t'ju rikthyer prapë Teutës pasi do të ndalim edhe tek akademia, pasi ju keni qenë dhe pjesë e skuadrës së parë të rinjve, e preku dhe Leonida ka humbur në fund të sezonit me një ndeshje play-off ndaj Vllaznisë, do ndalemi pak më pas tek ajo ndeshje, por gjithsesi për t'ju rikthyer analizës tek Teuta. Është fakt tashmë që Teuta arriti ta zgjidh mbijetesën në një ndeshje të fundit me Apolonin, për fatin e saj e kishte këtë ndeshje në Durrës dhe arriti ta zgjidh pavarësisht se si e zgjidhi në fund apo në fillim, gjithçka foli për Teutën. Por cilat ishin dobësitë e kësaj Teute? Nëse bëjmë një analizë pak më të hollësishme, ku gaboi Teuta? Ne si drejtues nuk mund ta themi ku gaboi me dalim me vëmë pikat mbi. Gaboi me marrëmëre parte. Ju e dini më mirë se kush do. Nuk është ajo është një diçka për shembull që nuk është e thonë për shembull që Teuta gaboi se luti dobët, gaboi se ndëshkoi ky ose gaboi se për fajt këtij. Aty nuk dalim me to pikat mbi për shembull që më shkoi dobët Filani apo nuk shkoi. Ne flasim përgjithësi që Teuta. Pa në përgjithësi cilat ishin arsyet që çuan Teutën deri këtu. Nuk ka qenë sezoni. Sipas qenë sezoni i errët që kur nis. Kishë objektiva nuk e arriti. Për mendimin tim kjo është ajo më kryesore që Teuta doli nga shinat, nuk arriti objektivin dhe nuk arriti të marrë veten. Pavarësisht lojëve sipas jush, pasi ju edhe ku nuk kishit pjesë e stafit të ekipit parë, normalisht e thatë dhe pak më parë e keni ndjekur Teutën. Dhe normalisht që ju jeni zemra e kësaj skuadre. Për mendimin tim, cilat ishin arsyet kryesore? Për mendimin tim ishte që me Teutën e vjeshëm edhe pashu se u ndrun me 7 lojtarë. Dhe nuk është e lehtë në një ekip superligë ndron 7 lojtarë. Nuk mund t'ja marrësh prej jerat e 100% që në tynë. Ta marrësh për vjetë, ka qenë Rizvani, edhe Hodo. Dhe edhe ku dhe i, edhe Rustem Hoxha. Nuk para ka gratë sezonin e parë, së Rustem. Ishin gjithë të ri. Dëshin kohë të mërë të fushnë nga nashjet. E dura. Shkosh e këtë të uta. Ju si, po, se ndonë mund për preva, po. Për këte, për dhe degë në shef fundit, ky është për shembull po me cimënimin me si drejtues zgjidh. Ky është një sezon që zot nuk thikon më radhë. Për momentin edhe ne gjatë nesh pa çka kemi shef fundit për shembull që kemi kalu për shembull dolëm nga vetvetja ke goli, ke gëzimi, ke se kishim prit ose unë se kishim imagjinuar si atë. Që të dilte të uta nga dhuria. Jam mësuar me trofe, kemi ngjitur trofe, jemi gëzu, kemi çaj, po emocion si ajo. Unë se kisha provu një herë, kur kam marru një eshe, jo, gjatë golit, të është bile se s'kam qenë, të kam pa vetën ke këtelat. E humët për një moment besimin se të uta do t'ja dilti në atë ndeshje. Nuk e pritësim dhe në 9 minutë, 94, zoti që e me ne, që e shpëtuam, dhe kaq, nuk është për të gëzu shumë feste mua dhe, pse? Për shetë e gëzoj. Në fakt, për me në një moment, ishe gëzim momentit. Hajt, jebi i dhe lanë dorë e qona, po ishte gëzim momentit. Zotë nuk të kokë më mrava.
shohin çfarë do bëhet përpara. Ka qenë presioni pasi Teuta nuk ka rënë asnjëherë në kategorinë e parë. Ndoshta ndikonte kjo. Shumë, pasi ishte ishte tension shumë i madh. Plus them me dajmë lojtarë, ishin mbi 5-6 lojtarë, por nuk jam shumë pse tension është lloj. Ato të tilla nesh janë bashkë. Jam më të kthjesë se finalet. Se finale për shembull çfarë do humbësh finalen? Kurse kjo ajne e jone ishte finale për mbietesë. Që nuk do, nuk e di. Zoti që më ne që unë do doja të ndimoja pa Kjeri, sepse Kjeri nuk do t'i marrë gjitha përgjësit mbi vete për ecurinë negative të Teutës, po unë mendoj se në momentin që ka ardhur Kjeri edhe Gendja Begea në drejtim të skuadrës të Teutës, atëherë skuadra filloi ta marrë qik vete, pavarësisht rezultate. Nuk gjoni përgjësi që mori stafi, unë bides, tashinë të bëjnë pyti e kemi, se sa përgjësi të stafi e është në të dështime dhe në momentin që të uta është raf, ne i kemi përzu djemë për lojnë që është bo, dhe pjesën tjede e kemi marrë një medalin e të. Zotrin të fjallë më morë një të utë në ditën e saj më të erët. Disa humbje rallazi, skuadra nuk gjente vetvete, nuk gjente rezultate që vite mbas një sezoni të shkëlqyer, ndoshta edhe për shkak të trazirave të fundit që ndodhin në fillim të sezonit të futbollistik me ardhen e lojtarëve të rinj, me largimin e disa prej tyre, sepse kanë ikë emra të mëdhenj, ka ikë Daniel Xhapa, ka ikë Tefik Osmani, kanë ikë lojtarë që lojtarë me peshë, nuk mund të zvoncohen këta me lojtarë të rinj të mbajnë mbrojtjen, ata lojtarë të shkëlqyer si Rustem Hoxha dhe Rando Hoxha, po pesha të fikos marit në qenët mbrojtës është ndrysha, po ja është... Kontingenti komptarës, pra. Pra ne ka pjalli që afrimet në mërkatën e janarit Markelian, ndoshta... Po nuk është të indimuan shumë në mërkatën e janarit. Nuk do rëmë disa ndërhyrje. Kishë nevoj për ndërhyrje dhe për largime, si që bërë. Ma mënu me dhe diku me ato që... Që ju kishit mundësi? Kishit mundësi me mërkatat dimi, nuk ishë letarë shumë në dispozicion. Nuk gjemë në mërkatat me dimi të shtarë. Nuk gjemë në ekipët, nuk ka prodhët letarë që... Afrum Qoto nga Elbasani. Afrum Brian nga Kuksi Spelunde. Afrum Bekini nga Kavaja. Këto ishë në afrimi për shumë që ju prisin të... Edhe këto nuk arritin medalë ke... Të arritin i marsh skuadrës. Ke vetja vetë. Nuk arritin medalë të ipshin më të mirën. Jo vetëm këtu, edhe në Europë pranohet që Merkato i janarit është ndryshë, nuk arrin të gjesh futbolistët më të mirë, disa janë në kontrat, disa nuk lejohen, është ka shumë element, ose ata që ti mund t'i marrësh nuk kanë minutazhin që duhet të kenë kondicionin fizik, psikologjik, shumë element të tjerë me këta lojtarë. Po kanë ndodhur shumë edhe Skënderbeu mori një super sulmues si Stojkov, është edhe kontrares maqedonase, por çfarë ka bërë Skënderbeu? Ka bërë 2-3 gola, ka luajtur, ka qenë zvendësues. E njëjta gjë edhe ke Tirana, bëri merkaton në janar, por nuk vënë atë që pritej nga këto. Pra merkato i janarit është një po marrin po shpresën e dalin emergjente. Prandaj është kurse tani në verë jam kur të di kush janë objektivat për Teutën merkato, çfarë do ndodh. Një sekond para se dalim atë, do të bëhet analiza e këtij sezoni Markelan dhe kur? Do të bëhet shumë shpejt në mes kësaj jave do të mbledhen, do flasim, do nuk ka ndorë presidentit të mbledhë staf të ri, të gjitha, për i për i për i sigurit për njënit, nuk dhe jetë më këtë të hutë, këtë më sakte kogë më rrava, që luftoj një vit, mësë për dy faza, hasë për të dalën, dhe jetë të hutë. Kompetitive. Pra ti mendojnë dhe shpesh të këtë një revolucion të hutë? Po, po të këtë. Dhe këtë dhe shofim një të hutë e re. Pjesë e këti revolucioni në thonjëza, do t'jede stafi teknik? Besoj se pa. Personalisht, ju ku e shikoni vetën Markelian? Nëse sigurisht do të prekeni nga ky revolucion? Nuk ka rëndësi se jemi ke të uta madhe, apo jemi të moshat. Edhe ke moshat, për shumë në... Po jemi viti 7 që po ne... Ka të putë jarëzakon që më shëta të shvitit që qytetit. Viti 7 që ne kontribuojme ke jemi ke Akademia të Utës. Akademia të Utës ka fillu me funksionu. Në gjitha drejtimet. Vedhe me afton të hysh në stadium e kupton që ke jemi e bjën tjetër. Kë Akademia të Utës. Ka ndryshime rinësore, me trajnerët kurifikum, me ambjende që nuk i gjenë, me moshat, me dhoma, me dushe, me gjënë që nuk i gjenë Superliga të kushe që janë ke i shofësht, edhe që ke paracit e jashme që vinë detarët akademisë, të vinë gjithë me uniformë, të gjithë me çantë, të gjithë lanë, shplanë, bëjnë sëvitje, me trajnerët kurifikum, me dritus, me gjitha. Zhva një rëndësit, male akademisë tonë, kemi ndru shumë dritus, të bom
Mbi 10 vjet mos ka bëj që funksionon akademia. Dhe nuk ka nevojë më të uta për reklam për akademinë. Ajo po funksionon çdo trajner që kualifikon më shumë licencë, po vazhdojnë po punojnë me ato breza. Dhe rezultatet vetë ka dhënë. A ka brum këto Dgjoj ku themi fjalën akademinë. Këto skuadra zinxhirat të skuadrës të utës. Ka marrë gjithmonë vazhdimisht çdo vit ka marrë të uta dhe do marrë. Po ku themi akademi për shembull, ke moshat 11 vjet do luajn. 50 janë të gatshëm, tërë të janë 22. Mjafton ke moshat për shembull që bëhet kjo lëvizje që bëhet tash. U 15, u 16, 17, 18 deri në 19. Po sipas grup moshës. Nuk është e thon për shembull, dola un kampion me ekipin e paratrive me 11 vjet dhe këto 11 vjet mund të kem titullar kë unë 19. Jo, nuk më intereson shumë trofeu ke Sigurisht, edhe akademia bajnë. Nuk e du trofeu ke kushtat më të unë mëta, po kryesore ka është për në një vit. Po them që dalin 5-6 litarë me shumë, nuk dalin. Kryesore është këtë brez me që 2 ose 1 që të ndimoj të të hut, 1 litarë me marë ose 2 litarë në vit, të dalin nga akademia që ka vazhdu me dalë, ka dhe për këtë vit, ka që prej ka qumë litarë të arintumë pa përmenë dhe emra, ka që mund të ndimoj të hutën. Parancë ka kush dhe drejtues nesër pas nesër këtu u tamam, po duhet të shohë këtu, duhet të shohë se ka shumë lojtar poshtë. Objektivi jonë është për pasën e mëkat. Ne ishim në fazë të parë, nuk e di, në fazë të parë ishim ke u 17 bashkë me Gentin. Kemë drejtu u 17. Me sinqeritet të them që ne e drejtuam atë. Edhe nuk e kemi marrë vesh ne që katër vendet e para, derisa kam qenë, sa kemi qenë me Gentin ke u 17-a që 4 vende e para do vim play-off. Nuk e di ku më ke mas, nuk e di ku u shpall. Si vendim? Si vendim nuk e di fare. Vetëm thua që ka ndryshuar formula në mes të kampionatit. Nuk e di se ka ndryshuar. Ka lojtar për shembull që kanë marrë vesh nga mesi fazës dytë. Po të them tash, nuk kam zgjuar as me tjetër me Teutën, as me Partizanin, as me Shkëndin, as me Vllaznin. Mund të shijam vendi parë. U 17-a i Libri Turki me Shpend Markun. Kanë ndulej ekipin. Nuk e kam fare këtë trofeu. Mjafton që të serviten mirë ato të rrinë me këtë ritëm, por këtu ku vjen çudia më e madhe. Unë të shihem me vendin 4, pa llogari nuk kam asgjë me Vllaznin. Jam shkëputur 12 pikë. Unë se kam udhëz gjithë vitin 12 pikë. Dhe për një neshë të vetme, ku këto janë u 17, u 17 se ka u 16, janë 16 vjeçar më rend. Po. Me një neshë për shembull, lojtari u 17 mund të ketë pas shumë emocion. Për merit këtit, apo meritit, për një neshë mund të mas vitin. Nuk e di se ka manaxhuar këtë punë. Di si lojtarët janë emocionet janë të barabarta për dy skuadrat. Po jo, nëse do për një skuadër të tjetër, ti do të barabarta unë me këtë, që unë me ty, po vjen rregullore ti. Qose unë me këtë, e ka gjithë Itali. E kur ka bërë rregullore? Jo, është thelbi rregullore, them që është bërë në kampionatin e një Itali që jemi dashamirë se shohim gjithë kampionatin italian të gjithë. Po them, kush hyn Serie B? Që të shohim dashin jemi në fund, kanë play-off, bëjnë play-off. Gjithë Itali thotë për shembull, vini i parë. Me vendin e dytë. Po ti jeni shkputur 10 pikë, vendi i dytë me vendi i dytë me vendin e parë nuk ka më play-off. Unë jam 10 pikë sipër te. Tash kam luftu për ato çuna që djersi të një vit. I kam ikë 12 pikë sipër te. E ti vendi i parë, vendi i katërt. Sidomos te moshat nuk do funksionoj. Kam ikë 12 pikë para, pse do të bëj play-off me ty? Gjithë Itali thotë, po të bësh 10 pikë, ke hyrë matematikisht në latinë në Serie A. Kurse në Shqipëri, ke moshat, ta bëj vendi i parë, me vendi i katërt, 12 pikë, e të rrifëm unë për një neshë, e të mbas vitin. Pra ju nuk jeni dakord jo. Për formulën, aq më tepër që ju jeni dakord, po nuk ishit dijenin e duhur. Kush e vuni, kur e zbatuan këtë? Para vjet kemi dalë në kampion kohën e mëtat. Pa si ka funksionuar para vjet. Kush ishte direkt? Kush ishte direkt? Mund në mëtë kemi dalë me Gentin, kemi dalë. Një vit tjetër prapë në dytë, kështu është ndarë. Për këtë vit ka futë play-off, mi që e futën. Nuk kam fare këtë trofeu. E të këtë moment dhe bëlluat Vllaznia me Flamurtari, nuk e di sa kanë dalë. Veni parë të shikëllit, për një dy vene, treta vetë katra, veni parë vetë ditë i ku eliminu. Më shumë me kam për të kalan maj, trofeu të amaj kushtë amaj. Ne e bëshem e sërën toni një pa, u shtatë më tunë në mëtë, i kemi dy kokra që në ndëmojnë të utën. Kjo është objektivi jonë, nuk është për shemë asë të dalë kampion. Ato për mu ka dalë kampion. Ka ikë dhonë pikë para. Qa politike ndiqet me qënë se ju jeni, keni qënë pjesë e akademisë dhe së fundi pjesë në dytë sezonit, pjesë dhe ekipit partë të UTA-s të ndimë stranjerë. Por qëfar politike ndiqet në akademin të UTA lidur
me huazimin e lojtarve që kalojnë moshën tek ekipet tjera, siç është rasti i Teutës B, ne kemi edhe Teutën B, apo te ekipet të tjera për ta fituar këtë eksperiencë dhe për t'i marrë pap te Teuta. Kemi shembuj konkret për këtë. Kemi shumë, kanë shumë, kemi lojtarë pa përmendur emra, lojtarë për shemb për momentin kanë ardhur, nuk kanë qenë 100%. Janë shumë ekipe tjera që do thritë të shi prap në qeshor ndërthus të tjerë mund të sarrasin, që janë lojtarë për shembull që japin për Teutën, për Superligën. Kë lojtarë akoma prap do dalin. Këtu jemi nimin të përshëm kështë do dretus që dhe jetë. Nuk është përshëm në thë, o ka dalu të uta unë 19 kampion dhe marrë 10 vjetë. Kjo është gabim. Me një ose dy po dalin e mregull me zëngjine e moshave që ndurë së bo 50 vjetë që po funksionon. Gjaj, sa mendo se mund të ndimoja të uta për skuadrën, e furnizohet skuadrën e të utës, ose të fakten janë band të karikuar lojtarët të cilët nuk kanë shumë apsira në rallë të skuadrës Teutës madhe le temi. Teuta B, mos ka bërë është vetë dytë që merë pjesë. Po, për gjatë kërë dhe vitë dhe temë. Pa folë, pa... Në fakt janë ambarë lojtarë karikuar, në lojtarë që s'ka shumë vënë aty, të pakëtën... Jo, këte vitë do shifë i tjetër, me lojtarët e vetë, me lojtarët që ka, do bërë dhe një... Një informatim. Organizim tjetër, në rënsorë. Edhe dy ekipet. Është e vështirë që lojtarët... Jo, kjo është një gjë Kjo është e keqja, më falë si për ndërpres, në ka në nëllë, kjo është e keqja për shumë. Kjo është të UTA, është të UTB. I ka gjithë bota këto. Kjo është Barcelona, kjo është gjithë e në dy. Kjo është e keqja kësaj, që nuk funksionon, që e mojnë letarëve në ka bo dhe ki për shumë, x letarë, sa ke marë dretimin në, ako më pa i mësur e emi letarëve, ishte të UTB, i tha mix letarit. Ti për minutajë në shkosh këtë UTB. Mash minutash, nuk ka rëndësi se kujdo me ato që është Teut. Ti je maksimum tas në domar do vish nga prap, do vish këtu nga Teuta B. Ne çka ne vish nga ta, ne ka fun beçën turdion të që iku. Ku i thonë lojtarit të shkosh nesër me Teuta B. Shumica nga ato e ka qenë dakord ta lënë sportin. Edhe mos më shku ke për Teuta B. Nuk e di çka ku e kanë. Shko ke Teuta B. Me minutazhin tat, pse është ka duhet dytë? Jo, edhe ajo do ngrihet të forcohet. Po mjafton ti në organik Teutës. I shërben Teutës dhe ajo. Pra ne kështë këj mentaliteti këtë në... Janë shumë fëdurë dhe vetarë në të. Se e ku të shkojëm, në shkojë të lëri 4-2, nësë e 4-3. Pra menimi dhima e do të eqë fare. Ka dalë me qindra lëtarë të komptareve në shteteve të botës në kategori të inferiore. Po me rrasën e ati të Suarezit. Falcao ka lëjtu me... A, bravo. Suarezit, ku lëjtu? Lëjtu ke përsërën e bëllë, lëjtu. 6 muaj. Kusë ne për i thejmë, për i ne që shkëllua Cili mund tjetë drejtues i ri teknik i Teutës? A mund kemi një trajner Drusak? Pra atë nuk kemi informacion tani për tani, po rëndësishme është që të pëshojmë pak, se dhe të vazhdojmë punën përsëri prapë për Teutën. Parë në cika kush është trajner atje, e mira është ai kush do tjetë, nga është Drusak, nga është shëshë, të ketë objektivat e veta, të shpalozi që në fillim, që në markatët, bëjnë një markatët mirë, Që të bërë një mërkatë mirë, duhet edhe një investimi mirë, duhet presidenti të alëqoj që këdorën. Po talë rrezi për shumë nga Ana Dorës, është i vetëmi ekip, e i vetëmi ekip në 10 ekipe e Superligës, që kanë një rogë fikse, që asë një kënë ekipe tjera nuk e ka. Disa mërë edhe shumë probleme, madje. Nuk e di, nuk e ne nuk e në shprej. Jo, po flasë për ekipet e tjera. Ato nuk e di si kam, po të them për të utën, Ndjeje ke prej ka një rogë fikse, kam pas plus që kam për shumë, rogën fikse e ke, disi, këto 4 njështë e mujtë, e në afru dhe premje. Premje të shiri nuk janë të rrifët, ma është premje. Premje fitohë, meri. Po nuk është lujtë rogë a bazë, nuk e di sa ka rogë a bazë, nuk është lujtë. Rogë a bazë kjeli të shimë... Jo, jeni ashtë të foni që ka pasur finansat që ndrushme. E ka bashkia rogë a bazë, nuk e ka presidenti. Nuk e ka Në qovë se... Në rogë 400.000 lekë e bashkia. Një sekundë. Në qovë se mu dërblun dhe roga, ku kam qenë në përshemë, dhe kapësha trenjerin, s'ke në ma rogët, ku s'ke këto të shi, minimumi që e shbo, këty në sa kemi një 6 mujet... Ka një rogë bazë. Ka një rogë bazë, nuk është pak 500.000 lekë në shqipar. Pa dhe shumë, nuk jam për një futbolin që të mbaj regjimë... Po në dakor, dhe mash regjimë, po ti Kjo është nga nashtë që të bëhet, i të ke këtë bazë. Pjesa të rëmuse e lojtarët... Ka e lojtarë që marrë nga 50.000-60.000 euro sezon.
Jo, hada është maramet e punës. Semat e gratës, flasim këtë uta që ti. Pastaj buka djathtë ti apo në uta fush, kjo është. Nuk arrin te uta deri këto. Desa kemi. Jo te uta, jo kam përgjithësi këtu. Jo, flas për ekipin e plotë. Jo, flas për te utën që ka pas pagesa, ka pas edhe ekstra, duhet filluar nga gjithë neshit, më gjithë ka pas. Siç ka marr për shembull, ka fituar neshë ka marr lekë direkt. Sidomos kur më qenë ne kemi ardhur mas janarit, investimi pa që ka ardhur presidenti që ne ka bërë prezantimin. Në tarë në nuk e dim sa, as nuk e dim sa kanë rogë, di që majnë kërë ajfajs, në kanë datë fikse, plus kanë pas dhe shtesa kur... Kur është premtuar premjën? Kur është premtuar fitoria kanë marrë, se që shkrembua fitoria kanë marrë, ose marrë më rasi me Tiranën, pika me Tiranën, fitoria me Vlonën në 1-0, fitoria me Shkodrën, gjitha janë stimul, janë, i kanë marrë ato. Dhe keni po thotë që financat pakte nuk kanë qenë për premturës. Pavarësisht të vlerës, nëse ishin aq të mëdha sa ekipe tilla të shumë investuara si Skënderbeu. Them se tjetër, nuk them për shembull që Teuta nuk u pagoi, po ne do lejoj Teuta atë. Jo, jo, në këtë lidhje, në këtë prizë nuk e shoh. Teuta ishte nuk është kishte pa pagoshë të shpëtonte. Jo, jo, s'kan pas. Gjë tjetër. Pagesa është gjë tjetër. Motivimi i lojtarëve nuk ka qenë nuk ka fost ana financiare. Nuk ka qenë ana financiare me mundësi në këtë. Ai ishte tash. Ai ishte tash që erdhi ndrus, aq mundësi ka pas. Normal. Nuk ke se të japësh atij nuk ti. Ndoshta edhe Mercato që në verë ndoshta është bër jo i mirë menduar ndoshta. Aty ndoshta fillon dhe e keqja e kësaj të. Aty filloi dështimi i sezonit të Utës. Që filloi që më tani po ato pensionera po muer në ta. Në stafin teknik ndryshuan edhe e jetën këtë ekip që jetën këtë lej bën tani. Ndoshta edhe rezervat e skuadrave të tjera të cilët nuk mundën të bëni më shumë për Teutën. Teuta ka pas kampion në ligjin e saj. Ka pas Daniel Xhafën, ka pas. Po flasim për këtë kampionat. Po do të thashë, po për shkak të pjesës të Utës. Po ta llogarisim për shembull, në dy fazat e para, Bruno Ditën nuk ka pas luajtur. Peposhi, Koxhallari. Së mos në fazë 3 dhe fazë 4 ka qirë tartë të dhullar. Ka qirë tartë të dhullarë kërësorë të skuadë. Kërësorë ka majtë peshë më të malë. Dhe së do mos në shumisë në razë ka bërë neshe shumë bukra. Pa hyrë rezultatit. Po të dhe, se i kemi nga 20 vjeqë, nga 21 vjeqë. Nuk kanë atë pjekurinë të Superligës. Se kanë atë, për shembull, që kanë një litarë në Superligë, që ta kanë vitin e parë që vjen në Superligë. Do të mbështetet prapë Teuta tek projekti, tek mbështetja dhe besimi tek të rinjtë? Ma këtë janë për sezonin arshëm? Besoj se po. Aty djetë baza. Ndoshta dhe objektivet trenje, pastaj... Dhe ndryshojnë, do shqipët kërë e parë ka përzësime, dhe nuk është pa të tamë përshëmë që dhe heqim gjithë, dhe hikin këto, dhe vinë një më tjerë, dhe bëjnë ndryshime dhe jenë në zhërë e parë nga dy. Për e përmërnimit e mira që të ruhet baza, edhe të shofin në i të ri, në i tjavit tjetë për të ardhën. Leonida, futbolli shqiptar ka dhe një akt të fundit, do të thoja për të luajtur, është pikërisht Kupa e Shqipërisë midis Kuksit dhe Laçit. Është një ndeshje finale kupe që do të përcaktoj fatin e dy skuadrave të Tiranës që përfiton në përmjet Kuksit nëse fiton dhe të Laçit nëse bëhet fitus vetë i Kupës së Shqipërisë, pasi Kuksi tashmë e ka siguruar një vend në Kupën e Evropës. Si e shikon këtë finale shkurtimisht, kë shikon skuadrën favorite për ta marrë këtë trofe? Fillimisht ne edhe ti ndoshta edhe pa dashje e zhvlerëson në thelb atë trofe në Kupën së Shqipërisë. Kupa e Shqipërisë është Kupa e Shqipërisë. Është duhet të jetë me peshë, ti e krahason nuk je prancinë dur kupës, po thu bën pyetje kush skuadër do marrë Kupën e Evropës. Nuk është shumë e rëndësishme Kupa e Evropës përballë Kupës së Shqipërisë. Laçi apo Kuksi tash, ta lëm Tiranën, janë, nuk kemi lidhje me Tiranën. Po Laçi apo Kuksi janë dy rivalët. Tirana po fret nga Tirana, po fret nga shumë të tjerëve ku është Tironi. Tirana për mendimin tim ka unë nuk e nënvlerësova as pak Kupën e Shqipërisë. As pak nënvlerësova në thelb, sepse the që jo Tirana do përfitojnë, Tirana përfitoi po i erdhi risku, më pas i erdhi as më vjen keq as siç. Po problemi është me Kupën e Shqipërisë. Jo, dakor. Por unë shikoj një ndeshje shumë të fortë të luftuar, e cila do të vendoset nga episodet. Për mendimin tim personal gjithmonë, unë mendoj se Kuksi ka 60% të mundësive për ta fituar, për ta ngritur trofeun, ndërkohë që 40% të mundësive i ka skuadra e Laçit, e cila nëse i shfrytëzon mirë të gjitha alternativat, të gjitha ta ndërtojmë me detaje këtë ndeshje të fundit dhe shumë të rëndësishme për këtë skuadër,
mendoj se mund ta fitoj me anë të një strategjie, po ball për ball Kuksit, unë mendoj se Kuksi ka një kontingjent shumë më të mirë se Laçi dhe besoj se është më i uritur se Laçi për ta fituar këtë kupë të Shqipërisë. Keni ju e keni provuar forcën e të dyja skuadrave, si të Kuksit ashtu dhe të Laçit. Sipas teje, kush është më afër trofeut? Po ta llogarizosh, është viti i dytë i Kuksit. Ka dy vite që tenton ta marrë kupën. Jo vetëm kupën, po edhe kampionatin. Po ta llogarizosh, për shembull, është dy kampionatin e humbi. Sezone, dy herë nën kampion. Me këtë tre sezone. Tre sezone, më falni. Mi tretë kjo, më nëse për mua, me mendimin tim, e ki Kuksi është më afër. Është më afër Kuksi, afër trofeut. Prim me diferencat më ajë, po gjithsesi e shikon më afër. Më afër Kuksi, për mendimin tim. Drilon? Është një ndeshje që të dy e kërkojnë këtë trofe, por më tepër e kërkon Kuksi, pasi i duhet një trofe. Ka disa vite që po zhvillon një futboll mjaft të bukur. Ka bërë lojra tepër cilësore. Ka në gjirin e tij lojtar mjaft cilësor, por e njëjta gjë është edhe për Laçin. Ka një grup, ka disa lojtar mjaft të mirë, trajneri Cungu i ka ofruar, ka bërë që të jetë një lojë grupi, të japin gjithçka. Unë besoj që është një ndeshje që nuk ka fitojnë të dy, por Laçi nuk e di, por unë mendoj që trajneri Laçit ka strategjitë mund tjetë më... Nuk mund... është mendimi imë, të tjetë të uajë, për unë për them që ndoshta me ato strategjitë a i ka mund të fitojnë një ndeshje, pasi ka treguar që në një ndeshje është më i fortë, dhe përveç sa e ka dhe eksperiencë, e ka fituar Laçi kupën e Shqipërisë. Unë mendoj se eksperienca në këtë aspekt nuk bën përshtitje fare, por unë mendoj se pse në ndeshje të tjera, në ndeshje të mëdha, diferencën e bëjnë elemente dhe Kuksi ka këtë element. Ka një sulmues si Peropeç i cili mund ta zgjidhë ndeshjen i vetëm në çdo lloj momenti, qoftë minuta 10, qoftë minuta 20, apo edhe minuta 92 me anë të një goditje kandi. Apo ja. Dhe aq që shkupa, finalet ashtu zhvillohen, një me incidente fitohen finalet. Ne pamë vitin e shkuar Atletico Madridi dhe minutë 93 kryeson dhe me Real Madridi dhe në moment që do të kornja fundit, po marë goditje fundit në këndi, skuadra e Real Madridi pasaj barazoj gjithë shkata. Por është kështë i garës, do më ti do tush që Atletico ishte dobut. Jo, ja, Atletico ishte shumë mirë, edhe Real, po është tregovi që... Po ishte Ramos në fund, ajo që ai që bëte diferencë, dhe më pas Ronaldo, më pas lojtarë të mëdhenjë. Vetëm nga Ramos i që ai gol nuk mund të pritej, por atë lejmë për vitin e shkuar, no? Unë këtë vit mendoj që të dyja e kanë mundësitë, por trajneri Cungu është një trajner që ka bërë të gjithë, ka zhvilluar një sezon mjaft të mirë, duke pasur pak emra në ekip dhe ka zhvilluar që të gjithë flasin për Laçin. Flasin për Laçin, po flasin për Laçin brenda. Tash ajo do luhet në fusha seancë, do kemi një tjetër këndvështrim të ndeshjes. Tani kjo ngjelet për tu parë. Kjo ngjelet për tu parë. E rëndësishme është që zhvillohet një futboll i bukur dhe sigurisht fitoi skuadra që e meriton. Kush do ta bëjë më pak? Dhe sigurisht kush do janë edhe ndeshje specifike këto që fiton skuadra që ka bën më pak. Pasi një ndeshje është, nuk ka rëndësi, nuk merr peshë shumë cilësia e grupit. Kjo ka provuar shumë mirë me Teutën, ku është përballur me Tiranën, që ka qenë një skuadër mjaft e mirë në krahasim me grupin e Teutës, dhe në dy raste mos ka bëj Keli Tiranën dyre, kemi kaluar në finale. Po dy herë në penalti dhe një herë lushjen. Edhe një herë lushjen. Pra kjo tregon që Laçi është i favorizuar domosdoshmë që Jo gjithmonë fitimi i tij është më pak cilësor si grup. Por që e thash të kuptimin që duke qenë ndeshje teket vetme, futen shumë komponente të tjera që përcaktojnë pastaj detajet e ndeshjes. E tha Keri, kush gabon më pak zakonisht ai fiton dhe ndeshje të tilla. Atëherë ju falenderoj për bisedën e zhvilluar në studio. Kemi arritur në fund të këtij emisioni. Falenderoj tëftuarit e mbrëmjes së sot me Drilon Xhepollarin, gazetarin e Telesport, Markelian Xhajin, zëvendës trajnerin e Teutës dhe Leonida Musajin, gazetarin e Telesport. Ju falenderoj dhe ju të nderuar teleshikues që na keni ndjekur, bashkë të takohemi të hënën e ardhshme, deri atëherë natë mirë.